Këshilli Bashkiak i Durrësit ka zhvilluar një mbledhje jashtëralle ku ka miratuar tre projekt vendime të përfshira në rendin e ditës me në fokus nderimet. Kështu u miratua me 35 votat e këshilltarëve të pranishëm dhënia e titullit qytetar nderi aktorit Mirush Kabashi pas vdekjes, ceremoni e cila do të zhvillohet pas ditën e të mërkurës në sallën e teatrit Aleksandër Mojsiu në Durrës. Data 17 prill përkon me 76 vjetorin e lindjes së mjeshtrit të madh të skenës. Pika tjetër e rendit të ditës lidhej me miratimin e propozimit të bërë nga Drejtoria Vendore e Policisë së Qarkut Durrës për t'i vendosur emrat e dy punonjësve të vrarë në krye të detyrës dy rrugëve të qytetit. Emri ish drejtorit të Policisë së Qarkut Vlorë, Artan Cuku, i cili u vra pranë shtëpisë së tij në Tiranë më 7 prill të vitit 2017, do të mbajë një degësim të rrugës Karl Topia, ndërsa emri i punonjësit tjetër, Kastriot Aliaj, i cili u nda nga jeta më 11 shkurt të vitit 2010, i goditur nga një automjet në rrugën Tiranë-Durrës, do të mbajë një degëzim në rrugën Sefer Efendiu. Këshilli Bashkiak miratoi gjithashtu dhe listën e familjeve përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi i kushtosur 6% nga të ardhurat e bashkisë që i përket muajit mars 2024.